viti 2016, kur portieri Minazit, një nga skuadrat që e nis Bundesligën çdo vit me ambicien për të mosur nga kategoria, u zgjodh nga shoku i tij si më i mirë në Bundesligë. Kuptohet, mas Manuel Neuerit, i cili është në një kategori më vete, ai kishte bërë paraqitjen aqbindse për të tretin vit radhazi, saqë edhe Klopp u bind ta merrte në Liverpool për rreth 6 milionë euro. Historia që praktikisht do të përfundonte 2 vite më vonë në natën më të keqe të karrierës së futbollistit, të lindur në vitin 1993, finale e Champions League përballë Realit në vitin 2018.